Dhe me që folëm për ujin, që është një nga elementët që ne përdorim më së shumti për ditë, sigurisht që ka një impakt shumë të madh për shëndetin, do të vazhdojmë të flasim për shëndetin. Duke nisur nga uji e duke përfunduar madje në të gjitha ato elementë që ne i marrim pa e ditur dhe në një farë mënyre e ngarkojnë e rëndojnë e sëmurin organizmin ton. Gjithë procesi i detoksit për të pastruar organizmin është diçka që po hyn shumë në mjeksi, ka nga ata njerëz që sot shkojnë në mënyrë po themi të posaçme për të bërë detoksin e organizmit, është akoma diçka e re, prandaj ka akoma kuriozitet. Dhe unë kam ftuar doktorin e shkencave, mjekin e laboratorit, doktoreshën Albana Daka, për të diskutuar pikërisht për këtë. Mirëserdhe, doktoresha. Mirëserdhe. Ne folëm pak për ujin edhe për ujin e rënd që është në Shqipëri. Të gjithë e dim që uji në Shqipëri është i rënd. Çfarë do thotë uj i rënd? Dhe a e dëmton realisht organizmin uji i rënd? Uji i rënd ose uji i fort është i tillë në Shqipëri, sepse i tillë vjen nga burimet tona natyrore. Uji i fort, kryesisht në vendin tonë, është shumë i pasur me kripre të magnezit dhe të kalciumit. Ka veti pozitive, absolutisht ka edhe veti negative. Vetia pozitive është që sot po mendohet që kriprat e magnezit dhe të kalciumit, edhe si pas të dhënave të fundit të OBSH-s, mendohet që është një uj shumë i mirë për sa i përket për ndalimit të sëmundjeve kardiovaskulare, ose ndryshe sëmundjeve të zemrës, dhe të enve të gjakut, por shtesat e egzageruara të ujit të fort të këtyre kriprave japin predispozitën për të bërë kryesisht gur biliar, pra në fshikëzën e tëmfit, ose gur renal, pra gur të veshkës më shumë. Ne nga ekzaminimet që i bëjmë pas interventeve në veshkë ku hiqen gurët dhe i bëjmë ato elementët kimik të cilat ato kanë, shumica e tyre janë me përbërje të kriprave të kalciumit. Mirë po, këto futen ato që quhen minerale esencial në fakt për organizmin, fatkesisht në disa raste, ne nga uji marim dhe ato që quhen metale të rënda. Marim nga uji metale të rënda? 1% jo shumë të konsiderushme, ne e marim nga uji, jo se është direkt nga burimet, por përsa i përket amortizimit të tubave, kryesisht të tubave ku është i shpërndarë ujësjellësi të tubave të vjetër, pra që kanë metalik të vjetër, metalik tubat e galvanizuar, probabiliteti për të marrë kryesisht metale të tipit të nikelit, të kadmiumit, në disa raste dhe të plumbit, është probabilitet që ne të marrim sasi të shtuara të këtyre metaleve. Me që jemi tek uji, klori është një nga ato elementët që është me shumicë. Sa e dëmton klori organizmin dhe çfarë dëmton më së shumti? Zakonisht më përpara, dekada më përpara uji ka qenë uji shumë i klorinuar, thuhej, sepse mendohet që eliminon apo zhduk ngarkesën bakteriale që ka. Sot me analizat e herë pas hershme bakteriologjike që i bëhen ujit, sasia e klorit vjen duke u ulur. Kryesisht klori dëmton ato procese në organizëm që quhet procese të rigjenerimit të qelizave dhe kryesisht dëmton kryesisht ato që ne i themi formimin e vezës dhe spermatozoidëve, pra ovogjenezën dhe spermatogjenezën tek meshkujt. Do të thotë tek fertiliteti kanë ndikim më të madh. Fertiliteti kanë ndikim. Megjithatë sot klori po vjen gjithmonë duke u ulur, duke u paksuar në nivele. Shikoj, mi përmendë pak metalet e rënda që vijnë, po themi, mbase edhe nga uji, nga tubacionet, nga rrjeti i amortizuar, tubacionet metalike të galvanizuara. Po metalet e rënda në organizëm janë gjithmonë një problem edhe një shqetësim shumë i madh. Çfarë metalesh e dëmtojnë organizmin? Dhe kur themi metale të rënda, për çfarë elementesh bëhet fjalë? Ka një listë metalesh të rënda të cilat e dëmtojnë organizmin dhe burimet e marrjes janë të ndryshëm. Kryesisht metalet e rënda futen mërkuri, shumë i lakuar edhe në vaksinimet, në depozitat e vaksinimet, apo në depozitat të tjera të medikamenteve, plumbi, alumini, kobalti, kadmiumi, seleniumi, por elementët që përmenden sot kryesisht më shumë dhe që ne nga ekzaminimet shikojmë nivele më të larta, janë kryesisht të mërkurit, të plumbit dhe të aluminit. Kur bën një analizë për të parë metalet e rënda, si quhet kjo analizë? Analiza quhet mineralogram. Mineralogram. Mm-hmm. Dhe kanë në thelb bërjen e metaleve të rënda, pra është një panel përjafërsisht 39 elementësh që përmban 19 metale të rënda dhe 20 minerale esenciale që organizmi ka nevojë. Niveli i tyre monitorohet në tre rrugë. Monitorohet në
në bazë të niveleve që janë në gjak, në urin, dhe sot ato që kanë më shumë rëndësi është matja e niveleve të këture metaleve nga indet periferike. Që do të tëtë? Indet periferike sot meret kryesisht nga flokët dhe nga thojnët. Edhe kjo të regonë, në me thënë, indet periferike të regonë realisht sa është përqindja e... Të regonë realisht sa është depozita e metaleve të rënda në organe, pra në inde, sepse nëse ne monitorojmë eliminimin në urin apo depozitimin në gjak, ai nuk është gjithmonë real. Cilat janë ato nivellet shqetësuese të depozitimit të metaleve? Gjdo metal ka parametrat e veta se sa duhet të jetë në organizëm, kryesisht ato janë në nivele gjurmësh, që do të thotë në nivele 0.1 deri në 0.03 mg për decilitër, në që fëse shprehim në unitë, pra janë në nivele gjurmësh. Nëse kalojnë këto nivele, atëherë të regojnë depozita që në fillim shquhen si mbi ngarkesa në metale dhe pastaj shkojnë deri në nivele toksike të metaleve. Zakonisht, njerëzit vinë për të bërë mineralogramën kur kanë një shqetësim shëndetësor, apo në bas të mineralogramës ti mund të parandalosh dhe duke u shqetësuar nga rezultati analizave, ti mund të parandalosh në një shqetësim të mundshëm shëndetësor në të ardhmen. Bëhet në dy raste, në fakt. Tek personat shumë të kujdesshëm dhe që i nështrohen në check-up-eve të detajuara, që i futen shumë edhe leximit të informacioneve sot, i vinë edhe njerëz, po themi healthy, që duan të shikojnë se sa është depozita e metaleve në organizëm, duke qënë se kanë lexuar nga merren burimet, e më radh, pra vinë persona të shëndetshëm për të bërë analizën e metaleve. Po që janë të mirë informuar. Po që janë shumë të mirë informuar. Pjesa tjetër është pjesa padyshim e orientuar nga mjekët, dhe këtu futen kryesisht pacientët me sëmundje autoimune, siç është artriti reumatoid, skleroza multiple, apo edhe patologji të tjera autoimune, por edhe po themi atë grup të popullsisë që është fragil, të cilat kanë çrregullime siç është fëmijët me autizëm, fëmijët me sindromin Down, e përdorim për të korrigjuar këto metale të rënda, të cilat në fakt shkojnë dhe depozitohen kryesisht në tru dhe në zorr. Okej, analizat dolën me gjurmë apo me mbetje me depozitime të konsiderueshme të metaleve të rënda. Çfarë bëhet më pas? Si pastrohet trupi nga këto metale të rënda? Çfarë është kjo terapia kelante? Pasi del ajo që quhet përgjigja e mineralogramës, bashkangjitur saj ka edhe një orientim se çfarë janë mineralet që duhet të marrim dhe pse mineralet. Sepse këto që unë thash janë minerale esenciale në organizëm, së pari kryen funksionet e tyre në organizëm, që janë të shumta, kryesisht janë komponentë të rëndësishëm të shumë enzimave që kryejnë që janë pjesë e metabolizmit tonë. Pjesa tjetër, mineralet luajnë vetit kelante, pra rolin kelant, sepse metalet e rënda lidhen në organizëm me disa proteina që quhen metaloproteinat. Mm-hmm. Nëse këto proteina janë në sasit e duhur në organizëm, metalet lidhen me këto dhe kanë mundësi të eliminohen nga organizmi. Do me thënë, organizmi i ka marrë masat, edhe për tjetër, metalet e rënda. Organizmi i ka marrë masat, por kur këto metale e superojnë aftësinë e proteinave për të lidhur, pra janë më shumë, ose nga ana tjetër në ato që unë thash patologjitë autoimune është vënëre që këto proteina janë deficitare apo defektoze dhe është e pamundur që këto metale të lidhen me këto proteina dhe të eliminohen nga organizmi, atëherë rolin e këtyre në këtë rast e luajnë mineralet. Pra ne fusim një sasi mineralesh në organizëm, të cilat lidhin metalet e rënda, formojnë komponime inorganike dhe eliminohen nga organizmi me urinë dhe me feçe. Këto janë terapi që mund të bëhen një herë, janë terapi që mund të zgjasin në disa seanca? Gjithmonë varet nga strategjia dhe nga nivelet e depozitimit të metaleve. Zakonisht ne orientojmë 6 deri në 8 terapi njëra pas tjetrës, të cilat janë thjesht terapi me minerale dhe zgjasin përafërsisht rreth 3 muaj, por ne shikojmë dhe një follow-up të pacientit pas çdo 2 terapive ripërsëritet analiza për të parë se ku jemi me nivelin e metaleve. Çfarë tregon eksperjenca nga terapia kelante? Arrin dot një organizëm për një kohë të konsideruar, të shkurtër dhe jo shumë të gjatë, të pastrohet nga këto metale? Organizmi arrin të pastrohet nga këto metale dhe ç'është ajo kryesorja është që
pacienti e ndjen vet. Pra, e ndjen vet sepse fillojnë dhe minimizohen deri në eliminim të shqetësimeve që ai ka. Ne i shikojmë shumë rezultative, sidomos në ato që unë thash smundjet autoimune ose në fëmijët autik, që me 2-3 terapitë e para prindit të konfirmon vetë që ndjen ka ndryshuar. Ndjen shumë ndryshime tek fëmia, si në sjellje, pra ai është shumë më i orientuar, i përgjigjet më mirë terapisë psikologjike, ashtu dhe në problemin e zorrës, sepse në zorrë është i vendosur sistemi jon imunitar, dhe në momentin që metalet depozitohen atje, çorientojnë gjithë sistemin imunitar, dhe fëmia është i prirur nga infeksionet, bën parazitoza të shumta, bën myk të shumt në zorrë, dalja jashtë nuk është cilësore, pra prindi me njëherë ta konfirmon rezultatet e terapisë me ndryshimin që ai shikon te fëmia apo dhe tek adultët ku ne trajtojmë këto, suportojmë sëmundjet autoimune. Dakord, ne mund të marrim një pjesë nga uji, po pjesën më të madhe besoj e marrim edhe nga gjendët e tjerë, po për shembull alumini apo mërkuri apo nuk e di gjithë këto metalet e tjera të rënda, kë kanë burimin kryesor. Çfarë ju rekomandoni pacientëve të shmangin në regjimin e tyre të përditshëm paralelisht me terapinë kelante? Parimi është që 1% e vogël vjen nga uji dhe përqindja kryesisht tjetër e metaleve të rënda vjen nga ajri atmosferik edhe nga ushqyerja. Fatkeqësisht të pjesën e atmosferës ne nuk kemi, nuk bëjmë dot kompromise, përveç se personat që janë në zonat industriale, brenda mundësive i themi gjithmonë që nëse kanë mundësi të lëvizin nga këto zona industriale apo naftëmbajtëse ku kanë nivele të egzageruara të plumbit, ndërsa për sa i përket ushqyerjes, mendohet shumë që metalet e rënda janë depozitohen kryesisht ose merren kryesisht nga pesticidet e bimve, automatikisht e gjithë perimeve të frutave, dhe një komponent i rëndësishëm është janë edhe ushqimet e konservuara, ku në fakt ato janë në përbërje të një pjese të madhe konservantësh. Pra, ajo çka ne i themi personave, sepse nuk janë pacient një pjesë e mirë, janë personat shëndosh, është që të kenë kujdes me regjimin ushqimor, të shmangin sa më shumë të jetë mundur ushqimet e konservuara, dhe deri ku ata kanë mundësi të dinë edhe burimin e perimeve frutave që ata blejnë, që mos të jenë të mbingarkuara me pesticide. Kjo është kryesoria që ne i themi. Po themi kjo historia e mineralogramës e pastrimit të trupit nga metalet e rënda është, po themi, më e rëndësishmja në gjizin gjirin e detoksikimit të trupit? Është një nga komponentët e rëndësishëm, por në fakt po themi check-up-ja, po një protokoll detoksi fillon pikërisht nga ekzaminimet fillimisht, që ti të dish pastaj se ku duhet të fokusohesh te detoksi i pacientit që ke përpara. Dhe ky protokoll përfshin një check-up rutin me ekzaminimet rutin të funksioneve normale të organizmit, përfshin atë që quhet testin tolerancës ushqimore për të parë se çfarë ushqimesh japin problematik tek organizmi dhe gjithashtu përfshin dhe atë që ne i themi funksionin e zorrës, që ne e shikojmë me ekzaminime të feçes, parazitët, myku në feçe, helikobakteri në feçe, i përmendu sot shumë për smundjet, për patologjitë apo shqetësimet e stomakut. Dhe pasi kemi bërë këtë protokoll paraprakisht dhe kemi parë testin e intolerancës, depozitimet ose jo të metaleve të rënda, funksionin e zorrës, fokusohemi në procedurat që do të përdoren për detox. Dhe ti je patjetër me probleme shëndetësore që të marrësh parasysh të bësh gjithë këto analizat apo nevojën për detox? Absolutisht jo. Unë thash që personat e mirë informuar të vinë ti kërkojnë vet, pa ja sugjeruar ti, që duan të bëjnë një protokoll detoksi dhe pastaj ti nështrohen detoksit sipas organit që ata kanë nevojë për të detoksifikuar. Por këta persona fatkeqësisht janë në përqindje të vogël, ne kryesisht ja sugjerojmë shumë personave problematik. Ja sugjerojmë padyshim post kimioterapisë, pra pacientëve onkologjik, të cilët edhe si rezultat i marrjes së kimiopreparateve kanë një organizëm i cili ka nevojë absolutisht për të detoksifikuar dhe për të rritur suportin e sistemit të ti imunitar, e cila nga një ran, nga sëmundi, apo nga ana tjetër, edhe nga kimio preparatet, kemi gja një imunitet të ullët.
janë gjitha klasat që unë thash, sëmundjet autoimune, fëmijët problematik, por edhe adultët sot autik apo sindromë Down, ku ti duhet të korrigjosh nga njëra anë regjimin e ti ushqimor, nga ana tjetër duhet të mbash sa më të shëndetshëm zorrën dhe stomakun, sepse atje është i vendosur sistemi imunitar. Dhe në qoftë se ne kemi një sistem imunitar të dobët, atëherë të tëra problematikat rrotullohen rreth ti. Absolutisht, edhe sëmundjet shtohen. Absolutisht, kështu që ky është fokusi primar. Falenderoj shumë që ishe me mua, edhe besoj ju ka vlerëtur gjithë atyre që na kanë ndjekur sot, sidomos kjo pjesa e fundit, edhe gjithçka që ka të bëjë me shëndetin edhe me mirëqenien e të gjithëve. Faleminderit të gjithëve që na ndoqët dhe mos harroni do të takojmë përsëri nesër. Përshëndetje të gjithëve. Un jam Jonida Sheu dhe kjo është Pasdite në Top Channel. Do t'ju lutesha të klikoni këtu për t'u regjistruar në kanalin e Top Channelit dhe të keni mundësi të merrni në telefonin tuaj pjesët e fundit të programit ton. Ndërkohë, të klikoni edhe këtu për të parë videot më të shikuara. Faleminderit.